Të doja të përshëndesja zotin Dimal Basha, deputet i vetëvendosjes. Zotin Basha, faleminderit për kohën tuaj në një ditë të trisht edhe të vështirë për Kosovën. Ju përshëndes. Përshëndetje, si doja. Zotin Basha, të doja të bënim bashkë një përmbledhje të asaj çfarë ndodh sot në Kosovë. Pra të gjitha eventet, ceremonit, në nderim, qoftë të bunjakut, po ashtu edhe të ngjarjes. Sidorela, mëngjesin e sotëm kemi pos vizit në shtëpin e të ndjerit, rështjerit Afrim Bunjoku. Tani, pas të intervistit dhe shkojmë direkt, kemi homoje për orës 15, dhe sigurisht është një ditëzije për Republikën dhe për krejtë qytetarët e Kosovës, ku kemi të vrorë një polic pra, heroin të jytë tonë Afrim Bunjoku, i cili ratë duke mbrojtur teritorin Kosovës, sulm ky i orkestruar nga Serbia direkt, pra ka qenë i orkestruar me qenë se din tani më se ka qenë i sponsorizuar nga shteti sërb, ku ushtrimit janë bo në kazermat ushtarake sërbe, armatimi ka qenë i shtetit sërb, kështu që sot është një ditë piklimi për gjithë ne, dhe urojmë e shpresojmë që kjo ditë gjithashtu ditë frymëzimi për njerëzit që bëjnë çdo ditë këtë punë, që janë policia jonë, ushtria jonë, që dalin në mbrojtje territorit tonë, janë të gatshëm, po sikur edhe dhe shtetit të vdesin për mbrojtje të secilës pllumb të Republikës sonë. Zoti Basha, ditën e djeshme, teksa shikoja të gjithë ecurinë, po përpiqesha të bëja një përmbledhje të gjithë ecurisë që prej ditës së parë që ndodhi sulmi e deri sot. Ajo që vija re dhe lexova shkrime të ndryshme, ishte një shkrim interesant ku thuaj pikpyetjet që mbetën që prej asaj dite, 365 ditë më parë. Pikpyetje ka shumë. Pikpyetje se kush do mbaj përgjegjësi, pikpyetje nëse kanë vlerë apo jo ato 45 akt akuzat prokurorisë posaçme të Kosovës në momentin që Milan Radojčić është çdo ditë me policët në Serbi dhe ka një marrëdhënie të shkëlqyer me ta dhe askush nuk po e ndalon. Pikpyetje nëse janë dëmtuar që prej Banskës marrëdhëniet e Kosovës me ndërkombëtarët, pikpyetje se çfarë realisht po bëjnë ndërkombëtarët për të vendosur pikat mbi i e për të ndarë përgjegjësi të atij sulmi. Unë mendoj se qose do tjetë, ose s'po këtë do duhet të ishte ndryshe, përshkak se ne nuk kemi më pyetje rrëth asoj se kush është përgjegjës, përshkak se e dip që ka qenë Milan Radojčić, në nënkryetori listës sërbë, një partijë e sërbët kontroluar nga Vučić, dhe e dim që sponsorizimi ka orë nga shteti i Sërbis, për ne është me rëndësi përgjigjët, si Dorela, nëse e ndërlidh këtë me ndërkombëtarët, atëherë pyetja është se ndërkombëtarët duke vënë në presion Serbinë që të vënë sanksionet e Serbisë për dënimin dhe ekstradimin e Radojčićit në Republikën e Kosovës, ku ai përgjegjës është për vrasjen e rrështirit Afrim Bunjoku, po dhe cenimin kushtetus. Prandaj pyetja po besoj duhet të shkojë tek ndërkombëtarët, jo tek ne. Raportet tona me ndërkombëtarët vazhdojnë me qenë shkëlqyeshme. Ne nuk kemi problem me ndërkombëtarët, ne kemi problem me struktura kriminale që sponsorizohen nga Serbia, një shtet i cili vazhdon me pastru etnikisht shqiptarët në Luginë, vazhdon me vrarë e me cënu territorin e Republikës Kosovës, dhe prandaj unë mendoj se përgjigjet duhet vinë nga ndërkombëtarët dhe jo të shtrohen pyetje për shkak se për ne është e qartë me çfarë shteti fashist kemi të bëjmë. A nuk po veprojnë si duhet ndërkombëtarët? A jeni deri diku të zhgënjur nga fakti që nuk ju mungojnë videot, pamjet filmike, të gjitha të publikuara nga ministri i Brendshëm apo edhe nga institucionet të tjera? Keni një prokurori speciale që ka nxjerr 45 akt akuza me styre dhe për Milan Radojčić, keni fakte, foto, video, deklarata, dëshmi, persona të ndaluar që kanë dëshmuar dhe prap për ndërkombëtarët nuk mjafton. Patjetër se jemi të dëshmuar, për shkak se ne presim një bashkësi ndërkombëtare që operon me parime. Edhe principe të demokracisë, ku ke një shtet që sponsorizon terrorizëm, atëherë ky shtet do duhet të dënojë. Dhe prapë e them që ne jemi jashtëzakonisht të dëshmuar për çështë vërteta. Qëndrimet tona vetëm s'ka kanë dënu Kosovën nga bashkësia ndërkombëtare e as pak Serbinë. Megjithatë, unë mendoj se përveç Evropës, unë jam i dëshpëruar si Dorela dhe me shtetet e Ballkanit. Për shkak se siç e dini, shqiptarët janë faktor në Maqedoni dhe kemi një shtet shqiptar si Shqipëria, ku nuk ka asnjë mos të vetme nga Shqipëria ndaj Serbisë
për sulmet terroriste që ja banë në pozat ditore, kërslimet që ja banë Serbia, Kosovës. E për më tepër, prapo e përsërisht, o shumë e rëndësi të kuptoj gjithë opinioni publik shqiptar, që shqiptarët në Luginën e Preshevës spastrohen etnikisht, ju pasivizohen adresat, diskriminohen në pozat ditore, as flamurin kombëtar nuk kanë të drejtë ta çojnë atje, dhe kanë marrë dënim kryetari i komunës atje, para disa ditësh, vetëm për ngritje të flamurit kombëtar. E po besoj, nëse fillojmë me dëshprim, unë mendoj se nëse e bëjnë ndërkombëtarët, unë kam takime edhe me ndërkombëtarët, do thonë për Shqipëria opera një. Tashti kishte me qenë mirë, filloi ndoshta nga Shqipëria, pastaj të morrin shembull edhe të tjerët. Çiko, zoti Basha, a ka bërë mjaftueshëm sipas jush qeveria e Kosovës për të kërkuar të drejtën e saj në institucionet ndërkombëtare? Për ne është më rëndësi se Kosova vazhdon me qenë vendi më demokratik, më progresiv në rajon. Për ne operojmë në parim edhe në principet demokratike. Kosova nuk ka cenu as një shtet tjetër, vazhdon me mbrojt teritorin e vetë në së cilën plëm të soj, dhe këto po besoj, po flosim për rendin dhe ushtrimin e ligjit në gjithë teritorin e Kosovës. Për Kosova nuk ka bë as një veprim që është kundër demokracisë, që shkon që është i kundërleshëm apo që shkon kundër parimeve të BE-s. Prandaj nuk e kuptoj nëse dikush mund vetëm një shembull të vetëm të na thot çfarë veprimi ka po Kosova që është shkon kundër bashkisë ndërkombëtare. Da, edhe unë po ju pyes që pse ju dhe qeverisë suaj nuk i mjafton fakti që kanë video, kanë dëshmi, kanë foto, kanë pamje, kanë çdo gjë dhe prapë nuk i mjafton për të marrë të drejtën e tyre në lidhje me gjithë, po themi, atë çka i takon. Po përsërisë, mendoj që bashkia ndërkombëtare ka qenë e pa drejtë në raport me Kosovën. Siç e dini, bashkia BE-ja në këtë rast ka vë mosa ndaj Kosovës. Në marshqyën e vetëm pse ne kemi dërgu kryetor të bashkive në godinat e tyre në veri. Tani me është vendi qetë edhe Ministri Punët Jashtë në të bejë zoti Borel ka të regu se gjitha ato kërkesa që i kam post tani me e plëcu, veri i vendit në Kosovë është i qetë, kurse bëjë ja vazhdo me mojtë mosa ndaj Kosovës, nuk e lejon integrimin tonë në këshillin e Evropës. Pse? Vazhdo të refuzoj trajtimin e aplikimit tonë për të morë statusin e kandidatit në BE-s, edhe po besoj, si Dorela, këtë nuk diskriminimi negativ nuk ka emër tjetër përveç racizmit. Për shkak se unë nuk mund të jap kuptim tjetër pse diskriminohen shqiptarët, përveç se ne jemi demokrat, na kanë mësuar të jemi demokrat të punojmë me rende me ligj, por me qenë se jemi të pafuqishëm, unë mendoj se kjo është arsyeja vetme. Nuk kam një arsye të vetme në që mujmë të adhonë, që mujmë e shpjegu publiki shqiptar pëse Kosova është në mosa, derisa Serbia cenon integritetin, vazhdon të ushtroj dhunë ndaj shqiptarve gjithandej dhe vazhdon me qenë pa mosa për më tepër levatuhet. E kuptoj. Zoti Basha, të përshëndes edhe të falenderoj shumë për kohën sot, se e di që duhet të lëviz. Falenderoj dhe ju, se përshëndetje për gjithë shikuesit. Falenderoj shumë.